Për Serbin, të dashur qytetar shqiptar, fillon regjistrimi I popullsisë dhe I pasurive. Në rrethona normale dhe në vende me demokraci të zhvilluara, liri të garantuara, procesi regjistrimit të popullsisë trajtohet si diçka natyrshme. Në ato vende përcaktohen politika 10 vjeçare, zhvillimore e sociale, duke u bazuar në numrin e popullsisë që del nga regjistrimi. Shqiptarët që jetojnë në Serbi në vazhdimësi përballen me diskriminim kombëtar dhe njerëzor, e së fundi edhe me pasivizim të adresave të tyre. Prandaj regjistrimi I cili fillon sot e përfundon me 31 tetor, për shqiptarët nuk është vetëm çështje statistike. Si kryeministri I Republikës Kosovës, ftoj shqiptarët që jetojnë në Serbi, e në veçanti në komunat Presheva, Medvegja, Bujanovci, që t'i përgjigjeni regjistruesve duke regjistruar veten e familjarët. Ju ftoj që shtypjes t'i përgjigjeni me regjistrim, t'i përgjigjeni pasivizimit duke regjistruar çdo shqiptar, edhe ata që gjinden me banim të përkohshëm në diasporë dhe Kosovë, të dëshmoni me vendosmëri që jeni aty. Ju faleminderit e shumë të falë.